Pa, pa. Që autobusin këtu e kena lëshu në lagjën tonë, dhe më nëzve. Një autobus të ashtu në tjetë dhe tjetë në qarkullim me siper. Një autobus e një aftë i njërë. E kena lënë mali verdë. Një autobus i që le do të mboj këtë linje. Këzarif, dhe më nëzë, lëpq, rëni dhe më të utje. Kini me pa dhe vetë që ku së ndërruar. Të ashtu utje, ja, autobusi. Po, në në stop do t'jetë në qarkullin që vjen pullë të shkurt. Biletët pak shtajtohen, po, në robot. Po, u hip maka, u hip në vrota. O, sëri, sëri. Ta që të ushje? O, në të ushje, të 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 O, së beni. Kaj se? Prisje! Po, po, mos... Po, kema se si ka si apesin dhe dur? Po, mos... Prisje,